ka një problematik ylli sepse është folur kaq shumë media këto ditë dhe janë hedhur aq shumë teza, pista, hipoteza, teori konspirative tëra me radhë. Tani ngjarja sigurisht që na ka shokuar gjithëve sepse ne kemi dëgjuar shpesh dhe kemi raportuar lajme që burri vret gruan, gruaja vret burrin, babai vret vajzën e tij me radhë, por nuk më kishte ndodhur asnjëherë më përpara që një familje e tërë, pra fëmijët dhe nëna të vriste krye familjarin. Dhe për më tepër pastaj veprimet që e pasuan krimin. Pra, groposja, lidhja e trupit pajet e tira me radhë, shkonte në kufit e makabritetit. Kështu që, sa i përket mënyrës se si u hetua, pa tjetër që unë mendoj që në momentet e para policia ka bërë një punë të mirë, në qëfar kuptimi them ka bërë një punë të mirë, pastaj do diskutojmë për pjesën brapa. U denoncua si ishdukur, pra kishte 10 ditë që Pëllum Meta ishte denoncuar si ishdukur, nga djali cili dyshohet si ekzekutori kryesori i tij. Po. Dhe policia arriti të shkonte deri aty sa ngriti dronin, arriti të kontrollonte të gjitha lëvizjet e viktimës, filloi të hynte me Google Earth, kuptonte të gjitha lëvizjet që kishin bërë ditët e fundit kur kishte dalë makina për herë të fundit e tjera me radhë dhe kufizoi aq shumë rrethin e personave të dyshuar dhe shkoi deri në atë pikë sa arriti të gjente trupin e pajet të groposur pranë kasollës. Pra pjesa e parë e hetimit në këndvështrimin tim ishte një punë profesionale. Tani, sukcese, nga po, absolutisht, nga zhdukje të shkosh deri tek vrasja dhe gjet se mund të shkosh në vrasje, po mund të mos gjesh trupin dhe u geni i tij. Dhe aq dhe aq dhe mbetesh aty, mbetesh. Dhe ne, po siç është rasti janë prengës që prokuroria dhe policia thonë që është i vrarë, po trupi nuk është gjendur. Kështu që në këtë kuptim ishte një nisje e mirë. Çfarë ndodhi më pas është që bërja publike e të gjitha deklarimeve ndaj të njëjtin qëndrim se Eugeni që ka cënuar në një farë mënyre hetimin. Tani ylli ka një gjë. Në fillimisht vajza pranoi, Hygerta Meta pranoi që e ka vrarë ajo babai, për shkak se ai ishte i dhunshëm, autoritar dhe nga ana tjetër do ta fejonte atë pa dëshirën e saj. Kjo u rrëzua për disa arsye, e para sepse sipas hetuesve vajza nuk kishte kushtet fizike për të kryer një krim të tillë, nuk mund dot të përdorte armë zjarri dhe për këtë arsye është vendosur të dërgohet në poligon për të bërë qitje dhe për të kuptuar nëse mund të përdor armën, nuk mundë nga ana fizike të hapte një grop për të barosu për të futur dikë brënda, nuk mund do të fshite më pas të gjitha, do më thënë, nëse mund të them provat e krimit, nuk mund të lëviste, pra praktikisht u kuptua që ajo nuk e kishte kryer e vetme. Dhe normalisht nga të gjitha hetime që kreu policia, arriti në konkluzionin që armën e kishte shkrepur djali i madh i familjes Hyseni. Dhe djali tjetër, i cili rezulton në fakt edhe si pas qelizave të telefonit që nuk ka qënë ambjendet e shpis, kishte bashkëpunuar vetëm për asgjësimin e kufomës. Deri këtu, duke si kur hetimet po esin rrug të mbarë dhe duke si kur gjithë lufta e hetuesve do të mbetej tek motivi, i cili edhe sot është mister, është i erët dhe është i paqartë. Çfarë ndodhi në momentin që u zhvillua seanca për caktimin e masës së sigurisë, të gjitha palët u kthyen në pozicionet e tyre të mëparshme. Pra vajza tha, jo, nuk e ka kryer vllai krimin, po e kam kryer prapun. Çka do thotë ktheu të gjithë ngjarjen në pikën zero. Tani, si e shikoj unë këtë histori? Për mua gjithë personazhi kryesor ose fajtori kryesor në këtë histori është bashortja e viktimës. Blerina Meta. Kjo e ka vrasur. Unë ende nuk kam, jo, nuk jo, them kush është ekzekutori, pra njeriu i kryesor ka shkrepur armën. Por unë mendoj që Blerina Meta është njeriu i cili, pra nëna, është ka nxitur fëmijën dhe u ka krijuar atyre një urrëtie për babain. Shumë të madhe për babain dhe unë nuk arrit të kuptoj dot se si policia dhe prokuroria e ka lënë Blerina Metën në gjendje të lirë. Sepse Eugeni e shpjegoi shumë mirë që të kryet një krim ka ekzekutor, ka ndihmës, ka shtytës, ka organizator e tjerë me radhë. Ne vërtet mund të kemi brënda të këto tre fëmijët që njëri mund të jetë bashkëpunëtori, tjetri ekzekutori, tjetri ndihmësi. Në fakt, kush është organizatori? Si pas meje, në rastin, ose nxit si kryesor dhe në rastin konkret i bie Eugen në me fjalë të thjeshta organizator, ose në momentin që e nxitë dhe organizator ka dhe po, nxitës, po patjetër, po është në kuptimin e grupit strukturuar. Këtu po flasim për një krim brenda familjes. Atëherë në këndvështrimin tim, organizatori i gjithë kësaj ngjarje në kabër ylli dhe nxitësi kryesor është nëna. Dhe unë nuk e kuptoj se si Blerina Meta sot është në gjendje të lirë dhe për më tepër se kjo është dhe e tmeshme, jep dhe intervista. Tregon ngre dhe alibi për veten e vet.
Pra në këtë këndvështrim, unë mendoj që policia dhe prokuroria nisu nga fakti dhe pse e them këtë gjë, ka një historik në familjen e saj të vajzëris. Nëna e Blerina Metës ka qenë dyshuar dhe e dënuar për veprën penale të vrasjes, ka vrarë vjerën, pra gjyshja e fëmijëve. E dyta, kanë problematika në informacionet që unë kam dhe kam bërë bisedat gjata me njerëz që i njohin dhe kam biseduar me njerëzit. Duhet kuptojmë dhe diçka, Yuli. Plum Meta mund të ketë qenë i dhunshëm, por një fëmijë në moshë madhore, që babai është i dhunshëm, mund të zgjedhë të largohet, të shohë jetën e vetë, të shkëputet financiarisht. Nuk ka asnjë, pra, për hetuesit, fakti që ai mund të ketë qenë i dhunshëm nuk e justifikon vrasjen. Dhe për mua gjithë kjo histori zgjidhet vetëm duke zbërthyer Blerina Metën. Sepse duke zbërthyer Blerina Metën, ne do të kemi të qartë kush është ekzekutori, cili është motivi, se e di çfarë kam dëgjuar, nisur që nga historia për incest që ju e përmendët në fillim, e deri teori nga më të jashtëzakonshmet. Me thënë të drejtën, grupi i hetimit është në një udhkryq sa i përket motivit. Po për mua ka vetëm një fajtore, dhe kur them fajtore, nuk është domosdoshmërisht që Blerina Meta të ketë kapur armën dhe të ketë qelluar mbi bashkëshortin. Fakti që Plum Meta nuk kishte asnjë marrëdhënie me pjesëtarët e tjerë të familjes, me vëllezërit, me motrat e tjerë me radhë. Ishte thuajse izoluar nga gjithë shoqëria e tij, për shkak të konflikteve dhe nxitjes që kishte nga ana e bashkëshortes, për mua ajo është fajtoria kryesore në këtë histori. Dhe duke dërguar ato prapahekurave, unë mendoj që lehtësisht mund të jetë i zbashëm edhe motivi, por edhe përcaktimi rolit të gjithë secilit nga fëmijët në këtë histori. Në dosjen e timore thuhej që ndërtimi që ishte duke i kryer ishte në shkelje të lejes së ndërtimit. Pra ajo çfarë duhet të them, edhe pse unë uroj të shkuara deputetit të Partisë Socialiste zotit Qela, do duhet që institucionet kërkojnë dije se u shkëput mikrofoni, do duhet që institucionet ta shohin me shumë seriozitet këtë çështje, sepse rezulton që një ligjvënës i Kuvendit të Shqipërisë ishte duke kryer një ndërtim në shkelje të lejes së ndërtimit. Pra kishte të kaluar të gjitha afatet dhe në këndvështrimin tim ky është skandal, se ku shkojnë atje te drejtësia, shkojnë vetëm ata të pambrojturit, ndërkohë që deputetët nuk shkojnë. Tela, dy fjali dhe se jemi vonë. Kur ndodh një ngjarje e tillë, ti gjithmonë do shohësh që nëse ka diçka që nuk shkon, është nga një fuqishëm. Ishte marrë leje ndërtimi deputetit nga bashkia, por kreu i KMT-s, pra shefi i policisë ndërtimore lokale, thoshte nuk e dija që kishte marrë leje dhe po ndërtonte, sepse nuk ishte zbardhur leja ndërtimit në faqen online të bashkisë.